Ajo kjo shikojmë në Tiranë ose në rrugët e tjera ose ajo që duam shikojmë ne, ok? Duhet të shikosh edhe aspektin tjetër, domethënë, të njerëzve të ndeshëm dhe njerëzve që jetojnë me djersën e ballit. Po, dhe kjo është një moment delikat në fakt, dhe nuk është problemi këtu që njerëzit ikin. Ose ikin e kthehen, ja për shembull, ju ikët, nuk u kthyet, por ama Skënder Brata u kthyet, drejton urgjencën tani. Më thonë, po të flasim për kthime dhe kariera dhe mundësi që t'jep Shqipëria tani dhe në fund të fundit drejton një urgjencë që është ndryshe, nuk i përket fare, s'ka lidhje fare me atë kohë. Ja, duhet një orë merita për atë që bëri, se faktikisht ajo e ngriti urgjencën nga një katastrofë, siç ishte, domethënë, mori sistemin ku jemi ne tani dhe e eksportoi në Shqipëri, po bëri një sot për merr që nisë shtatën dhe ka një përgjigje, të arrin dikush, të vjen dikush, ose të përgjigje ose të vjen në shtëpi. Më përpara nuk ishte kështu. Po. Që kjo merit duhet një orë, më thjesht. E njerëzve që studiojnë edhe kthehen, domethënë. Por nga ana tjetër, prandaj them, nuk është problemi i ikjes. Ikin, ka njerëz që kthehen, nuk është këtu problemi. Problemi është tek degradimi moral, tek mosgjetja e përgjigjeve për ata që kanë pyetje, si nipi juaj apo si fëmijët e tjerë këtu, të cilët shohin vetëm shembuj, ju ka zënë syri vetëm shembuj shembuj të qinj. Sepse nuk investohet në kulturë, nuk investohet në kulturë në Shqipëri, domethënë i kultura është ajo që hap rrugën çdo gjë tjetër. Ti investosh në kulturë, do të thonë krijosh një njerëz me kulturë. Njëri me kulturë do të thotë që është njëri që nuk vjedh, që nuk bën gangster, njëri që nuk është drogaxhi. Kjo është investimi kryesor. Pa aty, pash një video, para ca kohësh në web, do të thonë i trajton si palaço profesorët në kohën time, ishin të nderuar, nuk ngri dot zërin, domethënë ishin të respektuar, të nderuar, mësuesit, profesorët në kohën tonë. Tani nuk u konsiderojnë. Shkojnë në shkollë për të bërë shkollën, shkojnë në shkollë për të marrë një copëletë, një diplomë. Kështu që investimi në kulturë do të thonë që edhe si shtet, dhe si ligj të godasësh atë që është pjesa e errët e shoqërisë. Ti, nëse lë tjetrin, të eci me makinë 200 mjerëshe, që është me ligjin ka bërë gjërat të pastra të pastra, po që akoma shikon në qarkullim, qa shembull jep ti ati një pëtim bjellafi, a i këto të shikoj, dhe të ja kë, bën këtë, akoma aty, shplot me para, ka shpi, ka këtë, ke parasysh, ligji duhet të dënoj pjesën e erë të kësa shoqërie dhe të japi vlerë pjesës së bardhë ose të mirë të shoqërisë, pra investim në kulturë, investim në shkollë, investim në këtë aspekt. Kemi rrugë për të bërë. Megjithatë, secili bën rrugën e vet dhe flet, unë këtë bëj në dritare, jap zë atyre që kanë një rrugë, kanë bërë një rrugë të mbarë, edhe jap zë për të ndarë me njerëz të tjerë që të kuptojnë që ja pra, që ti mund të ecësh dhe kështu. Si ndjeni ju? Jo, si ndjeni tani mbas 30 vjetë në Itali? Ka ardhë koha për një ndryshim tjetër, apo Italia nuk është vendi ku do lëvizet më, në kuptimin e karierës profesionale? Jo, tani, për shembull, vajza ka hyrë në një ingranazh asistence, të thash që domethënë nuk mund të mendoj të lë këtë vend, kështu që ky është ushtruar atë dhe ujmi i dytë dhe këtu ka ndërmend të rri, kur i thonë në. A u mendoj që çdo njeri duhet t'i lirë të marrë vendimin e tij, të rri, të iki, të provoj fatin e vetë, të provoj sakrificat e veta. Në mënd, qofse ke një objektiv, një qëllim në mendje, duhet të ndjekësht të vazhdosht drejt ati qëllimi, me çdo kusht, në vendime që me në rrugë të ndershme. Unë, në atë periudhë, kisha një objektivin tim, ky është objektivin tim, ky o rrit. Po, edhe nuk mund ta shqoj si që thonë tani, se tani shof edhe në media që propagandojnë histori suksesi. Kam edhe një gocë halle që është drejtoreshe një shkolle, kjo tregonte të çojmë në nxënësin e shkollës te filani për të treguar histori suksesi. Të çojmë te filani për histori suksesit. Tash histori suksesit të mirë fillta ke 1 në 10.000 persona, ka parasysh një që bëhet
pronar që ka bën pasuri, që bën atë që çfarë të doni juve. Po nuk është vetëm kjo e përgjithshmja, po ta 10.000 persona të tjerë. Ti dëgjon komentet që bën shqiptarët, shoh filanë që lande me ato banjat në Londër, tani bën pse më të lash banjat çfarë është? Dikush do i lajë do banja, dikush do bëj punëtorin, dikush do bëj inxhinierin, dikush do bëj ata berberin. Të gjitha janë profesione. Kështu që nuk është të thënë që ai që është berber nuk është i suksesshëm, nuk ka ai është njëri i ndershëm, punon për ditë nga mjeshtri i ndar, i çon të ardhur familjes, u garanton një të ardhme. Kjo është histori suksesi. Normaliteti, jo të tjerat. Nuk mund të ketë tashi nxënës i shkollës histori suksesi të bëm si filani që ka para. Jo mërë zotëri, histori suksesi të shëtë ti kesh i qetë me jetë në vëndër, ti jetë i mërgjekshëm, të shikosh objektivet e tua, të ndjekësh ato në vëndë që është objektivi jotë, dhe të realizosh. Në që ose të arrinë nësiri një sukses të jashtëzakonshëm, jam i kënaqur për ty dhe të uroj sukseset edhe më të mëdha. Po, kjo nuk është e përgjithshmja. E përgjithshmja është gjithë ajo pjesë e popullatës që bën gjërat e zakonshme në këtë jetë. Profesionet e zakonshme. Dhe shumë kënaqësi biseda me ju. Edhe një gjë në fund. Ju e keni bërë shkollën fillore në... Si quhet shkolla juaj? Jo, fillore e bërë në Sheq Marinas. Një shkollë. Në Sheq Marinas. Ishe e shkolla fillore në Sheq Marinas, aty ka qenë, në mamaja ime ishte mësuese ime. Mamaja ishte mësuese, sepse dhe mamaja ime ka qenë mësuese aty. Ka qenë shoqe, kanë shoqe në ngushta, ka qenë dhe ajo Vangjeli Qina mësuese tjetër. Bile me djalën e saj bëm atë tentativën e parë për tikur në Durrës me Gonin, që na që nuk ikëm dot. Pas andaj, baba im punonte në ndërmarrjen e naftës në Marinës dhe u transferuan pas në Fier në klasë të dytë, po më thonë, pas taj atë vazhdova në Fier bëra klasën e tetë, pas taj shkova në Vlorë bëra shkollën e mesme mjekësore. Mamaja, baba juaj nuk jeton, por mamaja jeton në Tiranë është apo në Fier? Në Tiranë, Tiranë. Është në Tiranë. Dhe mamaja juaj mësuese. Ta mbyllim me mamat tona mësuese pra, këtë emision. Jetofshin gjatë. Uaj, me gjithë të zemër. Edhe mirë, sepse vuajtje të mëdha kanë kaluar. Dëgjohen telefon, thotë që ndonjëherë dëgjohen telefon, do organizojnë bilej e ftuar në herën e fundit, po të vinë të shtëpia e mamas tuaj, po nuk e ime nuk erdhi dot. Edhe tjerë kishim hatë më duket, mësuesit e tjerë. Po, mblidhen. Më japin shumë kënaqësi kur i shikoj që mblidhen ish mësueset edhe ndjej dashurinë të madhe për nëna tona, për nëna tona dhe pamundësinë për të Në dhanë ato edukatën e ture, e tyre, ne jemi, në më këta që jemi sot, edhe falë atyre që në ka dhanë përnditanë, të kumëtohet. Kështë që përsërisat e urimin tua, jetë gjatë pasin të gjitha. Mamat, prindrit tanë, kudo që janë, kudo që jetojnë, që e meritojnë shumë, sepse është në fakt sakrifica e një brezi praktikisht të djegur. Para fyturohë në kohën që ti ke pasaj shumë dilema, ke pas dhe mundësi për t'i ikur, por ata ishin të djegur, sepse dilema po, pa mundësi, mosha nuk mund të lëviznin, përveç e rinin prisnin në shtëpi, a do kthej gjallë, djali, apo vajza në aventurat e ikjes nga Shqipëria, qëfar të mere. Mendoj gjithmonë për atë kohë. Aso kohë, ishe një tradit, me thënë, kush vendosë të ikte, nësë të thoshtë njëri ju, se silë të tërës, ti ikje, e prindë nuk dini fare ku ishe ti. Të mi të mona vesh, shumë, vonë, kur mundëm që të telefonorin një farë mënyre dikë në Shqipëri, që vali dhe lajmin djali është në Itali, ishte kshuat në periudën.